Ke qenë shumë e mirë, do të vazhdosh të mbetesh. Vazhdojmë me numrin tjetër, nuk e mbaj mend as kalet se cili është, shohim filmin. Dita, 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 dita se kam. Dita, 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 dita si jam. Në fakt njerëzit kanë parë transformimet e mia në skenë, por gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë viteve u kanë parë transformime të mëdha në jetën time, momente që kanë decizive që kanë bërë jetën time të ndryshojë. Në rastin konkret, unë kujtoj datën 24 tetor të vitit 2006, i cili erdhi në jetë fëmija imi i parë, djali imi i parë, ose si që thuhet gëzimi i parë, që është Duncan. Para 16 vjetësh, si më thon, kam qenë 22 vjeç, isha një fëmijë vetë që i erdhi në dorë një fëmijë tjetër. Në fakt Duncani ka filluar një jetë të re në Spanjë, ai është pjesë e një ekipi profesionist futbolli, sa zemra më shtyr me ikën e tij që nuk e kam këtu, por edhe nga ana tjetër ai po vë le të themi gurët e parë drejt një të ardhme shumë të mirë. Unë mund t'ju them vetëm që rroga ime e parë në jetë ka qenë shumë modeste, ndërsa rroga e tij i tejkalon me shumë herë atë timen. Kështu që Duncan, siç kemi thënë, 20% për jetë e babi. Bite fare Castro. Bravo Encës. Castro me salsa, si që nuk e këshim para së njerë. I lirë. Salsë domates. Castro, ti kishe fizikun e dur për të kërcyer një super salsa. Dhe nuk e përdore këtë gjë. Realisht. Të gjitha, më le ta mbaroj dhe pasaj më thuaj që të duash. Në momentin që ti shoqëron partnerën, je korrekt. Sepse e kam thënë shumë nga ju, bazojnë bukurinë e kërcimit, thënë, ose vështirësinë e kërcimit në padjeshka. Kërcimi nuk është vetëm padjeshka. Dhe mbi gjitha, kur ketë bësh me një kërcim, një gjeni të tillë, kaq të lehtë, kaq easy, kaq të ndërthurur, dhe ti t'i humbësh gjithë pasazhet, është gjuna. Nuk mëson. Real, të të bëj analizën e koreografisë, do flisja 2 orë. Claudia? Castro, gjithmonë i krusur. Gabimi i parë. Për mua, ajo që farë realizua më mirë ishte vetëm poza e fundit. Dhe pasaj gjithë vëmëndjën e mori Enca, sepse Enca ishte zjarë. Sonte. Që nuk ishte një salsa. Çfarë duhet të bëj? Çfarë duhet të bëj për ta drejtuar kurrizën? Unë kam këtë defekt gjithkohë se keni vënë si ecje, kështu që gjithkohë ska të ecje. Kam 20 vjet që nuk e rregulloj këtë ecje, nuk je vetëm Castro. Pastaj ne jemi brezi 90-ave ku jemi ngulur te televizori para. Kemi mbajtur shumë pesha në televizor. Unë kokë edhe hik ose hik. Fikat?
fal. Shifja, shifja Encën edhe të rritet dëshira për të jetuar. Shifja Castron thosha, "Ore, po ky pse nuk e shef Encën?" Po. Ishte një japim pikët. Jo, para se të japim pikët, kam diçka të bukur për të dhënë. Ke dëshirë ta shohësh? Po, unë si më pres. Djali i parë Castro, se Castro ka 3 fëmijë, 3. Je? Ka ditë lindje sot. Unë duhet ta zgjaj shumë dankan. Jo, mos e zgjas se kam mallin e djalit tani, nuk kam merakun ton. Dua t'rregoj një gjë të bukur, shikoj, shijoj sa bukur është. Djali Castro. Përshëndetje, jam antari i 4 teorisë dhe sonte dua t'i jap Castros 10 pikë si artist, 10 pikë si babaj më i dashur dhe 10 pikë si shoku im i mirë. Jam krenar që jam djali yt. Të dua shumë dhe shpresoj të festojmë bashkë së shpejti. Ky është djali që ka bërë baba për herë të parë në moshën? Unë isha vetëm 22 vjeç. 22 vjeç baba Castro, Castro. E di se jemi rrit me Castron. E njohim jetën. E mrekullueshme. Dankan edhe 100 babë të do babi. Jej! Sukses e mirë. Voton Claudia. 6 pik. Voton Ermali. 6 pik. Voton Iliri. 6 pik. Një 6 e plot. Është hera e dytë që kemi numërin 6. Oh my god. Kujtes, nëse jeni herën e 3, 6, pale që ndodhë. Numëri djallit. Andi. Numëri djallit. Sepse këtu gjërët harrojnë pak shpet. Duncanin, e urojmë edhe ne, u bëfti 100 vjeç. Duncanin u rritë e akademia jonë, dhe tani është në Spanjë dhe paguhet shumë mirë. Bravo, bravo. Si! Bravo. Por Castro kishë arru pak, Akademi Triumf. Faleminderit Dandi dhe Akademis. Duncanin ishte një djali mrekullueshëm që do të bëjë një karrierë shumë të madhe. Faleminderit. Super. Faleminderit.